Ti estás de pespia. Oh. Se isto tac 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 tac. Mol por pieta. Tu vile os duri, edhe dimnit nuk mol më prish. Prishet ka pa ka mo mënet mu sa nuve. Ka dole. Ja gjorë për ke, shkela. Edhe i madhë bile. Po bre, se po, kishe shtok. Bile, Allah, kishe shtok. Aja bulli, shkur e bulli, bre. Po. Që tu, është po gësë, po së është ti qa shkeqë. Më në mështu njëri pak më poshë, pesën. Edhe, aty në mjë ndreqë edhe në kry ma vete. E e guri krejt. Eventualmente,
Fasulin e ka rafshit gjet. Fasulin ket e ka hjek, bej aty hit e ka hjek, s'ka më pasul, pesh tonga dhe ka pshurnë. Oh, just a...